Falëndërimi i përket vetëm Allahut të madhëruar. Pashë Allahut dhe bekimit e ti, qofshin për profetin ton, Muhammedin a.s. Llojet e durimit. Durimi ndahet në tri lloje. Durim gjatë adhurimit të Allahut, derisa ta kryesh, si durimi gjatë namazit, agjërimit, haxhit, zekatit, dhe në çdo adhurim tjetër. Durimi që kërkohet për të kundërshtuar epshin që të nxit për gjunahe. Durimi në braktisjen e harameve, si lutëria gjunahe në përgjithësi dhe shpikit në fe. Durimi në saktime të hidhura të Allahut në ato saktime që Allahu i lartësuar ka saktuar për robin.